Murret e çara dhe televizor të rënuar, pasojat e tërmetit që tronditi Shqiprin. Një tërmet me magnitud 5.1 ball tronditi Shqiprin pakor më parë duke shkaktuar panik të madh tek qytetarët, shumë prej të cilve dolën nga shtëpitë në rrugë të friksuar. Lëkundjet u ndjen në Kosovë, Maqedoni, Maltë, Zi, Serbi dhe Bosnjë. Epiqendra ishte 38 km nga Vlora dhe Tirana, 10 km në lindje të Burelit. Lëkundja e tërmetit është regjistruar në thellësi 10 km.